Në një hadith tjetër mësohet pejgamberi alayhis salam se si të lutet. Dëgjojeni se kjo është madhështore. Mësohet pejgamberi alayhis salam se si të lutet. Subhanallah. Normalisht që shumë lutje kemi në Kur'an, shumë lutje të tjera ka thënë pejgamberi alayhis salam, mirëpo faktikisht Kjo është shumë, shumë interesante. Allahumme inni es'eluke fi'l el khajrat. O Allah, o Zot, ma mundëso të bëj sa më shumë mirë. Ue terkel munkerat. O Allah, o Zot, ma mundëso që të heq dorë prej gjanave të këqija, të shëmtuta, të flliqura, të pista. Ue hubbil mesakin, o Zot ma mundëso që të dobëtit, të vobektit, njerëzit me halle t'i dua, subhanallah, t'i dua. Wa idha aradte bi qawmin fitnatan faqbidni ilayka ghayra maftun. O Zot, nëse Ti ke vendos për ta ndëshkuar një popull, më largo prej atij populli. Mësohet profeti alayhis salam që ta bëjë këtë lutje dhe këtë dua, sepse o vëllezër, t'i themi gjërat ashtu siç janë, në natyrën e njeriut nuk është që njeriu ka qejf të rri me këtë lloj kategorie njerëzish.